Fechou? Por ajo që duhet me pas na, është kjo, tjena partizan të hapjes rrugëve. Nuk funksionën zërfiksja si me kënë kohë vujdore. Zërfiksja... Ju gjithë tonë, si komunitet, duhet më lirë, duhet bani diska. Një duhet shmonë me bankët. Se dhe ne e se më tjesh me bankët. Si e banë? Në shëtë rrugë, që dhe prinshe, një dhe, po përshë se ashtu, me nda pas, kam dole kam hapë. Kuha pa, kretë që këtë materiale kanë bëjnë në shpinë në programonë. A gërë në dhe jërë, gjenë rasin me të falet dhe rrë. Je i kudo gjenon, je kohën e durë, venin e durë, dhe je gjithë një, pashme efektive, normalisht. Ju të falenderoj. Edhe mi falenderu, edhe në emrin tim mi falenderu, për punën që ka ndonë. Gjenë dhe tyra, po kërës. Nuk e gjenë atë e thej. Nuk shpërblehet punë me i fjale panë, në në ingri. Shpërblet kur i pështën shpia tjera ofër është të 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 kam morë s'pon dhe një shkër asë një gjosë kam morë Shpia tjera ofër është Shpër një rrugë është kërë Desh topit, desh përmës atë mërë. Po nëse shua ka dhe këtë përshia i tjetër, shua ka dhe këtë tjetër, shua ka dhe i tjetër. Unë jam e gëzume se si një ligjantin me, qëkash, edhe me marrë në tjetër kra, se ju e na u po, ju e na vesh në ka shu zuët i malë, me që i tjetër t'ja është tonë. I malë i zëtë më ka shu me që i tjetër. Ka t'i këtu. Shasha honë. Se unë e halo e kam tymin, tymin, a honë e për shpi e na e në honë. Njerëzit një, të ndome materialit cilët rekuperohen, rrugullohen, sistemohen, banë gjithë shka, menime me kontributet edhe tjerve, edhe të tonë që bashkëti, edhe ta, shqyrë që i një mirë me njerëz, kjo gjënë e ma më dhe mas kësa e fatkesi, shqyrë që t'i s'ke arsye mu ba, mu një ke, mu një mirë, sepse gjithë na jena në funksion kësaj. Kanarë zërë fikësit, do vinë grupi vlerësimit, do vinë gjithë shka, do... Do ba t'i shka. Zë t'let mëshirë t'fatit. A zonë s'let mëshirën e fatit. E po t'a fat me e po t'u ljerë këtë situatë. Kja është një gjonë që zvarët nga ti,